Shirat e rëna me intensitet të lartë në të gjithë teritorin e vendit tonë kanë shkaktuar probleme në qarkullimin e mjeteve në disa qytete dhe përmbytjen e tokave bujqësore. Kështu në qytetin e Vlorës, disa rrugë të qytetit janë mbuluar me ujë, ndërsa bashkia u ka bërë thirrje qytetarëve që të qëndrojnë në shtëpi. Kanali në lagjen Pavarësia të qytetit si pasojë prurjeve të larta rrezikon të dalë në sipërfaqe. Të dashur qytetar, duke parë kushtet e motit në Vlorë, por dhe në të gjithë vendin, do ju luteshim të shmangni të gjitha lëvizjet me makina për shkak të shirave të dendura dhe errave të forta. Paralajmërimet e meteorologëve për përmbytje na bën të jemi të kujdesshëm, thuhet, ndër të tjera në njoftimin e bashkisë së qytetit bregdetar të Vlorës. Ndërkohë raportohet se lumi i shëm ka dalë nga shtrati dhe ka përmbytur disa hektar tokë bujqësore. Pjesa fundore e fshatit Murqin rrezikohet nga shirat. Në Kruj dhe Bubq ka gjithashtu 10 hektar tokë që tani më janë në ujë. Kujtojmë se dje i Gjeum ka bërë një parashikim për përmbytjen e disa qarqe të vendit, si dhe rreshje intensive shiu në të gjithë territorin e Shqipërisë, nga data 6 deri në 11 janar.